Kon të fjollë për me thonë që mrena thesori ko me fol për hapët e par që zemra si kujtimi mon, për ndodhi që ka ndodh, për senet që jom ka lodh edhe mu qnit mu zgjerun. Fryma uraru të kohë mësu me hester se ter kalova jetën pingjore vmeta si tek. Po ta thon vërtetën, u vesh që trash mos mu ftofo pi jetës. Beso nuk foli për ty nëse s'jani si pi vetës. Si sho plot me lot, do kalojnë kohën kot, do e këshyrin veç haramin, do i lutën t'modhin zot. Që bonëm dje, ku kem dje, që bonëm sot, ku jena sot? A presu me kalu kot edhe një mot? Lejëm ta mu shifetën deri sa të shky më dite. Ju pa shpejt ato që i doshta edhe pse shumë ko i prita. Kaloj ko qerën të mirës, nuk ja kom një. Shpresoj me një dit mirë se e di që do vi. Kam i haru lot që mu dhe na për faqe. Nëse dikush bon keq e kiron me pranu poqe. A mu prap ple dhe forcën edhe falja gjithë kujt. Krejt e dim përveç zotit s'jena robi kërkujt. Yeah, apo kupton se qa po du më thonë? Forcoje vetën edhe qëndron kom. Edhe pse shumë vetën jetë munohen më zru. Nëse na i herë bje pa prit, munoju vet më qu. Yeah. Kur mërzia t'ko fell, del që ti të n'rrugë. S'ko nevoj mu dëshpru, kret na jerë kena me hup edhe dorë më sek. Vje dita ti me fitu, s'ko nevoj vetëm më lëshu. Kom duhet me qëndru, soju me fol për jetë, për ato që o e vërtet. Thuj ato fjallë ku njeri vetën mundet me gjithë. S'ko nevoj me rejt, s'ko nevoj me trillu. E nëse je prevarant, mos nej me mu. E nëse një me umdon, edhe në zemër umon, atë dashnin edhe respektin meriton t'i upgrade. Veç nëse je i sinqert, ho, meri edhe syt nuk kom vyn këtë jetë. Meri edhe veç du me nis, du me polema. Rehat zemrën le ta thot që ata që ko se 1000 vjet më t'kalu s'munësh më mlëndu, shpresoj zoti ma e forcën t'qijat mi dru mu përballu me keq që këtë jetë unë vjen. E ato t'mira që m'ka ndodh mohën men. Edhe fjallën që ja ktheva lëndova zemrën e saj. Unë kujtohet ser kur ditën nat ftyrën laj.